Këta ishin dy tra njerëz cilët kanë folur në konferencë për shtypër javën e 23, por ne e kujtojmë pak javën dhe i lutemi regjisë na sjellë ndeshjet të cilat do të jenë në këtë javë Kastrioti Tirana në orën 13:00 nesër, në orën 13:00 po në Ballsh do të luhet Byli Seuta, Partizani Skënderbeu në orën 16:00 në Elbasan Arena. Ditën e diel do të luhet Laçi Apolonia në orën 13:00, ndërkohë në orën 16:00 vjen takimi kryesor, le të themi më i rëndësishëm i javës së 23, Vllaznia Kuksi, një ndeshje e cila do të zhvillohet në stadiumin Loro Boriçi. Ndërkohë tabela klasifikimit është kjo: Vllaznia kryeson me 41 pikë, ndërkohë në vendin e dytë është Laçi me Teutën që ndajnë po të njëjtat pikë nga 40 pikë, ndërkohë Partizani 39 pikë. Tirana është rritur ndjeshëm, ka vetëm kuotën e 32 pikëve, Kuksi 30, 28 Kastrioti Bylis 18, në vend parafundit gjendet Apolonia me 15 pik, ndërkohë Skënderbeu është në fund tabelës klasifikimit me 13 pik në i kriz ekipi Korçar, por për të folur më shumë për këtë javë, për diskutuar për këtë ndeshje, ne do të flasim me trajnerin specialist në futbollit Eduard Zhupa. Përshëndetje Edi. Përshëndetje. Natyrisht troket një javë e cila na sjell ndeshje interesante, cilat kulmojnë me Vllaznia Kuksi, por edhe le të themi Tirana me Kastriotin transfert ose edhe ndeshjet e tjera prap përbëjnë interes. Unë mendoj që është mendoj që është veçantë për sa i përket titullit kampion, sepse në këto momente janë 4 skuadra të cilat startojnë për titullin kampion, mbase ka vite që bëhet kjo historinë në kampionatin e Superligës, por mbi gjitha dhe përsa i përket zbritjes nga kategoria, janë disa skuadra të cilat vite më përpare kanë dhënë tonin në kampionatin shqiptar, siç është Skënderbeu. Kjo është që do të ketë javë spikatur, duke filluar nga ndeshja që është në Shkodër, që është ndeshja ndërmjet Vllaznisë dhe Kuksit. Mbase dihet që Vllaznia kohët e fundit, siç kemi diskutuar deri tjera, përveç prodhimit lojës, ka pasur edhe probleme për sa i përket mënyrës organizimit në repartet e mesfuqës dhe të sulmit. Dhe Kuksi që pati një frymarrje të mirë disa javë, po në javët në vazhdim pati përsëri rënje. Eduard, vetëm çështje përqendrimi, do mhulesh pak sikimin më drejt se më vjen direkt në kamerë, është ashtu siç i mëson ata. Ata në stërvitjet i gjithmonë përqendrimi goditja. që të kem në plan të parë. Edi, në fakt, Teuta ka bërë mirë, ka ngjiti ekipi Laçit, ka një tjetër agresivitet, le të themi, ka gjetur ekulibra shpëtim duro, apo jo? Po, unë mendoj që eksperiencia shpëtimit i ka dhënë goxha primare skuadrës Laçit. Ajo, përveç se ka gjetë ekuilibrat brënda 11-es formacionit, po ka gjetë ekuilibrat dhe në përmjet pjesës bankinës. Kjo të regoj edhe ndeshjet e fundit, mas problemeve që pati edhe me pjesën e dënimit apo pjesën e dëmtimeve që ka pas skuadra Laçit, pati përsëri rezultatet mira, qoftë në mënyrën e ekzekutimit lojës, po qoftë edhe në finalizimin e golave. Në fakt, atë që pam nga java tjetër takimet që ishin shumë interesante, le të themi Teuta Vllaznia në ndeshjet e fundit nuk ka pasur një performancë mirë, por në takimin e fundit në Durrës Edi pati rastet e veta, pati shtyllën, pati një tjetër ritëm, le të themi, me emrat e rinj. Prandaj edhe ndeshja në Shkodër ditën e diel do të shumë interesante, apo jo? Jo, unë mendoj që edhe nga vetë statistikat e huaj scoutit tregon që Vllaznia për sa i përket qarkullimit topit, mënyrës ekzekutimit të pasimeve të sakta dhe mënyrës së dalë skuadrës, qoftë në blok, po qoftë edhe nga me mbi vendosje siç i themi ne, ka qenë skuadër që është në top listë tani. Kështu që mendoj që edhe këtë ndeshje mund të vi performanca e mirë. Kjo më pëlqen, kjo më pëlqen që më jep gjithmonë ato statistikat e huaj scout, si është shqiptimi i dur, jam korrekt? Po, shumë the way, the way. Mirë, Edi, unë do të soja pak, ndalemi qik, pse Partizani ytë, se e di që nuk ndajtë shpirti nga ekipi, vajti deri të kë barazime me Apolonin dhe tashmë, trajneri Daja ka dhe një alarm, kujdes Skënderbeu, se mundodhi e njëjtë gjë, thot, në konferencën për shtyp. Jo, unë mendoj që në base kjo ndeshje ishe më esforcuar, sepse ishe edhe pjesa, mendoj unë, në ndeshjeve, ana fizike, mbase rikuperimi ka qenë ke lojtarët ndikim
kryesor për sa i përket gjendjes fizike dhe mbi gjitha dhe ndryshimet e disa lojtarëve në formacion, duhet edhe pak kohë mendoj unë që të bëhet ajo kolaudimi më i plot i skuadrës. Mbas se ka qenë në këtë ndeshje që kaloi dhe mendoj ndeshja e radhës duhet më thjesht për Partizanin. Absolutisht, por kemi një ngjitje të Tiranës, Tirana e cila vjen me dy fitore, kanë qenë le të themi paracetamol, Depon për shein dy ndeshje, cilat e risjellin Tiranën, nuk është në një distancë jashtëzakonshme me Kreun. Jo, unë mendoj që Tirana ka mas ndeshjes me Kastriotin, ka ndeshjet vështirë me Partizanin, kështu që karikimi i kësaj ndeshje duhet të jetë maksimal dhe nëse Tirana do marrë rezultat pozitiv në këtë ndeshje, mendoj duhet domethënë një objektiv shumë i mirë për Tiranën. Sepse edhe Kastrioti është skuadër e cila të hap shumë probleme sidomos në veprimet e mbrojtjes, që ka një mbrojtje të mirë, ka një portier të mirë dhe me gjitha nuk krijon hapësira shumë të mëdha që të shfrytëzojnë ato cilësitë individuale që kanë lojtarët e Tiranës së Sulmit. Si e ke parë zhubat cilësisht të kampionat deri në javën e 22-të? Ju jeni ndër ata specialistë futbolli që shikon diçka që ne të tjerët mundohemi ta perceptojmë, por nuk arrijmë diçka të tillë. Jo, unë mendoj që duke ardhur duke u rritur cilësia dhe mendoj që edhe gara do jetë shumë e fortë, por ajo që më është më kryesorja mendojnë që përveç cilësisë së lojës, mendoj që finalizimi ka akoma mundësira të mëdha për të qenë më spektakël dhe po të shikojmë javën e fundit pam disa gola spektakolar. Kjo tregon edhe punën që është bërë në këtë skuadër respektive, edhe për sa i përket cilësive individuale me të lojtarëve, koordinime dhe goditje të bukura që mendoj i kanë munguar kampionatit shqiptar. Ju keni luajtur në repartin ofensiv, nuk shikojmë shumë le të themi sulmues rrace në Shqipëri. Çfarë ndodh? Nuk punohet me ekipet apo ka një problematik tjetër? Jo, nuk mendoj që nuk punohet me ekipet, po mendoj që vetë, do me thënë, prurit e disa element me cilët zakonisht të ndodhin me etapat ndryshme dhe në vit kronologik të ndryshëm. Tu që në basë e vitet e fundit ka qenë dhe kjo pjesë e kësaj mund themi strategjie që nuk kemi parë më të lojtar kaq të mirë, kaq spikatur. Por në klubet e tjera të futbolit shkojnë në mëngjes dhe ikin mbasdite sulmuesit dhe gjithë lojtarët në Shqipëri me dy orë stërvitje, është e vështirë që të arrish nivellet larta performanse, do thoja. Pyetja shumë e spikatur dhe shumë e vëndë, zakonisht pjesa e këtyre elementve teknik ose pjesa e pjesës individuale përveç stërvitjes grupit që është stërvitje më shumë tekniko-taktike dhe pjesë fizike, pjesa tjetër pasaj kërkon shumë punë. Diferenca që është ndërmjet vendit tonë dhe vendeve tuaj tregon që këtu punohet me një orar, mund të themi në 3 orë shërbimet në volum total, po nga këto mund të jetë 1 orë gjysë intensitet, kurse në skuadrat e tjera punohet paradite mbas dite dhe mund të ketë 5 ose 6 orë. Kjo është diferenca. Vetëm duat më japësh një pyetje të sinqertë. Ju keni qenë lojtar para viteve 90, ha, se janë ndarë dy kohë të jashtëzakonshme. Më shumë shërbiteshin atëherë apo sot? Sinqerisht. Viteve 90, se pasaj kam qenë dhe në Greqi, mas vitin 90 dhe në vitin 2000. Po, ku sërviteshin më shumë? Para viteve 90, a mbas viteve 90? Jo, në mendoj që para viteve 90 ka pasur seanca që kishe para dite, mas dite, dy e nja, volumet kanë qenë në rjerë zagonisht më të mëdhaje, përsa i përket dhe dyta ka qenë infrastruktura shumë e mirë. Partizani ka pas infrastruktur që përveç sërvitjes si mërë mbaroj para dite, nuk humbi se ko që të shkojë në shpi, po kishe mencën, kishe hotelin që ushqeshe, kishe pjesën e rekuperimit, dhe shumë tjera nga që në këto momente mungojnë skuadrat profesioniste. Po, normal, nëse Partizani për të vajtur në sërvitje do 2 orë, sepse akoma nuk është bërë ambienti Partizanit. Qenë kjo pjesë. Mirë, Eduard, unë të falenderoj për këtë lidhje, për këtë analizë që bëtë për javën e 23, e cila po troket, shpresojmë të jemi sërish, sepse gjithë një është kënaqësi me ju. Kënaqësi dhe nga ne ime, ju falenderoj.